miq mirëmbrëma. Në orën 4 të mëngjesit të datës 16 shtator 1992, bie zilja e telefonit të kryeministrit britanik John Major. Vjen një telefonat që do ta trondis plotësisht atë, nëpërmjet cilës ai njoftohet se Paundi Britanik ka marrë tatpjetën dhe se ekonomia britanike mund të jetë duke u përballur me një katastrofë të vërtetë. Telefonata ishte e rëndë për kryeministrin dhe ai ngrihet menjëherë të kuptojë se çfarë është duke ndodhur. Në fakt, ajo që kishte ndodhur është se një personazh i rëndësishëm, për të mos thënë një tërësi e madhe, flas një personazh nuk është vetëm një njeri, por është një tërësi e madhe njerëzish dhe individësh që janë në krye të institucioneve shumë të rëndësishme dhe shumë të mëdha financiare, po përpiqen të trondisin Paundin Britanik. Çfarë ishte duke ndodhur? Kjo ishte ajo që u quajt në historinë e financave të Europës si Black Wednesday, apo ajo që quhet e Mërkura e Zezë. Çfarë kishte ndodhur në të Mërkurën e Zezë dhe cilat ishin prapaskenat e kësaj loje të madhe dhe si u gjend befasisht e kapur në befasi Britania e Madhe nga kjo loje e madhe. Po e trajtoj këtë temë sonte sepse ne jetojmë në kohëra krizash të mëdha dhe në kohëra të krizave të mëdha është shumë e rëndësishme që të kuptojmë se çka ndodhur edhe në përbot, veçanërisht në kontinentin ton, në ditë të vështira dhe në kohëra të mëdha si këto që ne po i jemi duke i kaluar sot. Për të kuptuar atë çfarë ishte duke ndodhur në Britaninë e Madhe dhe për të kuptuar atë çfarë ndodhi në të Mërkurën e Zezë në Britaninë e Madhe, është e rëndësishme që ne të kthehemi dhe të kuptojmë se çfarë kishte ndodhur më parë dhe si po qeverisej Britania më parë. 4 vite më parë në pushtet ishte zonja e hekurt Margaret Thatcher. Ajo kishte ardhur në pushtet në Britaninë e Madhe në vitin 1979, në një kohë kur gjendja ekonomike e Anglisë ishte shumë e vështirë. Normat e inflacionit kishin ngritur në 12%, normat e interesit paras kishin ngritur në 13%, papunësia ishte e madhe dhe ajo kishte marrë në dorë pra një ekonomi thuajse të rënuar. Arsyet ishin të shumta, por arsyeja kryesore mendohet të ketë qenë fitoria e luftës së 1973 nga arabët, të cilët tashmë kishin ngritur çmimet e naftës dhe kishin ndaluar naftën për të gjitha ato shtete të cilat kishin qenë mbështetëse të Izraelit në luftën dhe në përballjen e tyre me të. Atëherë, duke marrë masat që ajo i mori me njerëzit që kishte pranë dhe me këshilltarët që kishte pranë, situata fillon të përmirësohet nga vitet 82-83, fillon në një lloj begatie, një lloj përmirësimi, por nga vitet 88-89-90 fillon të përballet sigurisht edhe një herë me një krizë të re. Me një krizë të re e cila tashmë kishte nevojë për zgjidhje të mëdha. Kishte nevojë për zgjidhje të mëdha, të cilat do të duhej patjetër që të vinin në mënyrë që Paundi Britanik të ruante stabilitetin e tij dhe në mënyrë që ekonomia britanike të vazhdonte ecurinë e saj normale. Shtetet europiane, me në krye Gjermaninë, e cila ishte pra ekonomia më e fortë në Europë në këtë kohë, kishin ndërtuar një mekanizëm për ruajtjen e normës së këmbimit, për fiksimin e normës së këmbimit të monedhave europiane, çka ishte një mekanizëm që do të ruante sadopak stabilitetin e monedhave europiane dhe përrjedhoi edhe ekonomitë e tyre. Ky mekanizëm quhej ERM, ose ai që quhet Exchange Rate Mechanism, mekanizmi i nivelit të këmbimit të paraspra. Por ç'është ky ERM? ERM është një mekanizëm financiar europian i cili u ndërtua menjëherë pas luftës së dytë botërore, pasi në këtë kohë shtetet europiane
u bashkuan me njëri tjetrin në një mbledhje për të vendosur dhe për të caktuar se do të ishte e udhës që të binin në një marrëveshje bashkarisht në mënyrë që të shmangnin përplasjet në të ardhmen e Europës. Kështu, duke patur interesat përbashkët ekonomik, duke patur interesat përbashkët financiar, kjo do të ishte një arsye shumë e madhe, shumë e rëndësishme që të shmangeshin luftrat, sepse duke shkëmbyer interesat përbashkëta, duke ndërvepruar ekonomitë me njëra tjetrën, ata do të mundeshin që të kishin një stabilitet dhe do të evitonin luftrat dhe përplasjet me njëri tjetrin. Prej vitit 1979 deri në vitin 1989, europianët i kishin nxitur dhe e kishin ftuar Margaret Thatcher që të bëhet pjesë e ERM. Por kryeministra britanike kishte refuzuar me forcë një gjë të tillë. Dhe pse e kishte refuzuar ajo këtë do ta marrim vesh në minutat në vijim. Çfarë kishte ndodhur dhe cilat ishin arsyet që e shtynin kryeministren britanike ta refuzonte një plan si ky? Këtë e shpjegojmë pak më vonë. Në vitin 1988, 1989, vitin 1990, presioni i brendshëm rritet në Britani, ku i kërkohet Margaret Thatcher që të bëhet pjesë e këtij mekanizmi, pjesë e ERM, sepse kjo do të ishte sipas tyre në të mirë të ekonomisë britanike, e cila po vazhdonte të përballej me një krizë që kishte tashmë nevojë për zgjidhje eficiente, urgjente dhe të reja. Ajo ishte e bindur që të mos pranonte të hynte në këtë mekanizëm dhe të bëhej pjesë e tij, por me shtimin e presionit të brendshëm nga ministri i financave, nga parlamenti, por dhe nga këshilltarë të tjerë, ajo u detyrua të tërhiqet dhe ashtu ndodhi. Ajo u tërhoq edhe nga posti i saj, la kryeministrinë dhe në krye të Britanisë së Madhe tashmë do të vinte John Major. Cilat janë arsyet pse ajo u tërhoq? Cilat janë arsyet që e shtyn atë të tërhiqej? Sigurisht, ajo tashmë kishte humbur bastin e saj. Ajo nuk pranonte të bëhej pjesë e këtij mekanizmi, përderisa ju zotëri bët presionin tuaj dhe më detyruat që unë të bëhem pjesë e tij, unë po lë postin, urdhroni, bëheni ju ashtu siç dëshironi dhe ashtu siç doni ta bëni ju. Ashtu ndodhi, por nuk ndodhi në një ndryshim thelbësor dhe rrënjësor në ekonominë britanike. Ekonomia vazhdoi të përkeqësohej me ritme të shpejta dhe për të përballur me këtë krizë, qeveria e re britanike vendosi të marrë një masë. Çfarë thanë? Thanë, ne do të ulim normën e interesit të Paundit Britanik në bankat britanike dhe në këtë mënyrë ne do të ndihmojmë sadopak dhe do të ndikojmë sadopak që të gjithë ata që i kanë depozituar parat në bankat britanike, të gjithë ata që kanë depozituar Poundin dhe rrinë të qetë duke marrë interesat e larta të tij, duke ulur interesin e Poundit, ata e marrin paran, e nxjerrin nga banka dhe i injektojnë në ekonomi. Dhe në këtë mënyrë ata mund të ndikonin sadopak që të rritej dhe të lëvizte ekonomia e Britanisë, e cila tashmë kishte hyrë në krizë. Por as kjo nuk dha ndonjë rritje për tu vënë re, as nuk dha ndonjë rritje e cila pritej të rimëkëmte ekonominë britanike. Atëherë, çfarë thanë? Thanë që duhet të marrim vendim të rrisim vlerën e paras britanike, të rrisim vlerën e paras britanike nëpërmjet ndërhyrjes së qeverisë për ta bërë këtë. Por në këtë moment u përballën me një vështirësi tashmë të re. Vështirësia ishte se ata nuk mund të rrisnin vlerën e Poundit Britanik pa miratimin dhe pa lejen e këtij mekanizmi, pjesë e të cilit ata ishin bërë tashmë, që është ERM, Exchange Rate Mechanism. Pra në kohën kur Britania e Madhe u bë pjesë e këtij mekanizmi, aty u përcaktua që çmimi i një paundi britanik do të ishte i barabartë me 2.95 marka. Pra çmimi i këmbimit të Poundit Britanik me markën
gjermane do të ishte një pound britanik është i barabartë me 2.95 marka. Dhe sipas kushteve të kësaj marrëveshje, IRM, ishte që kjo përqindje të ruhej stabile dhe të merrej dhe të vendosej vetëm pas një konsultimi ndërmjet të gjithë anëtarëve të shteteve europiane që ishin tashmë pjesë e këtij mekanizmi dhe pjesë e këtij organizmi financiar. Dhe norma ishte e fiksuar kështu nga të gjithë dhe pasi ishte caktuar kjo normë, mund të lëvizte vetëm 6%, pra norma e lejuar e lëvizjes së kësaj përqindje mund të ishte vetëm 6%, qoftë në rritje, qoftë në ulje. Pra, Paundi Britanik mund forcohej vetëm 6% apo mund dobësohej vetëm 6%. Nëse kjo do ta tejkalonte këtë shifër, atëherë do të detyrohej të vinte ndërhyrja e shtetit. Por ajo që ndodhi është se Britania nuk pati mundësi ta marrë një vendim të tillë për të rritur vlerën e poundin dhe në këto kushte vlera e poundit kuptohej që do të binte edhe më tej. Çfarë ndodhi? Në Britaninë e Madhe përhapen fjalët gjithandej se vlera e vërtet e Paundit Britanik nuk ishte ajo që ishte tashmë në treg, por ajo do të binte edhe më tej në javët dhe në muajt në vazhdim. Çka do të thotë? Se të gjithë filluan tashmë duke i bërë një luftë të hapur me Bankën Qëndrore Britanike, e cila ishte duke luftuar dhe duke ndihmuar, pra shteti britanik ishte duke ndihmuar poundin që të mos humbte vlerën e tij. Por ndërhyrja e shtetit kur ka inflacion, ndërhyrja e shtetit për të mbajtur vlerën e paras të lartë është një betejë shumë e vështirë që tregon se kjo nuk është vlera e vërtetë e paras, por se ajo mund të bi në të ardhmen. Çfarë ndodhi? Një pjesë e madhe e këtyre ujqërve të mëdhej të tregjeve financiare u nisën të shesin pound në sasi të frikshme dhe në sasi shumë të mëdha, sepse poundi do të humbte vlerë në të ardhmen dhe filluan të blejnë marka gjermane. Kjo bëri shitja masive e poundit bëri që ai të humbas vlerën e tij edhe më shumë. Atëherë çfarë duhet të bënte në këtë moment krize qeveria britanike? Gjendur në këtë vështirësi, filloi të përdor një mekanizëm tjetër. Ajo mori rezervat e saj që kishte në monedhat huaja, siç ishin për shembull marka gjermane, apo dollari amerikan, apo jeni japonez, dhe i përdori këto para për të blerë pound britanik. Dhe duke rritur qeveria artificialisht sasinë e blerjes së paras, pra sasinë e blerjes së poundit, ajo luftonte me këta ujqërit që ishin duke shitur sasi të frikshme, ajo luftonte në anën e kundërt të rrymës, duke u përpjekur në këtë mënyrë që të stabilizonte vlerën e poundit në tregjet britanike. Kjo luftë vazhdoi për një kohë të caktuar dhe ishte një luftë e përgjakshme. Sa më shumë tregtarët shisnin pound britanik dhe blenin marka gjermane, aq më shumë edhe Britania shiste me rezervat e saj në valutë, hynte në treg për të bler pound në mënyrë që të stabilizonte dhe të gjente një lloj ekuilibri për të vlerës së poundit britanik. Çfarë ndodhi në këto momente? Ndodhi ajo që kjo luftë u bë shumë e vështirë dhe u bë në një farë mënyre e papërballueshme. Në kulmin e krizës britanike, në kulmin e krizës së poundit britanik, Gjermania thërret një mbledhje të rëndësishme. Ç'ishte kjo mbledhje tek e cila thërriti Gjermania dhe çfarë kishte për synim? Gjermania befasisht, ndryshe nga që kishin parashikuar të gjithë, merr vendim për rritjen e interesit akoma më tej të markës gjermane. Ky lajm do të ishte një lajm shokues për britanikët, sepse ata nuk mund të mendonin dhe as mund ta imagjinonin që në kulmin e krizës së poundit britanik të vinë gjermanët të rrisin normën e interesit të markës, sepse
në një mënyrë indirekte, kjo ishte një ftesë gjermane për të shitur akoma më tepër Paund Britanik dhe për të blerë markë gjermane, sepse shitja e një paraje e cila është duke humbur vlerën dhe blerja e një paraje e cila e ka vlerën çdo ditë e në rritje, do të thotë fitime të mëdha për ata njerëz të cilët merren me tregjet dhe me tregtimin e paras. Britanikët u shokuan dhe nuk e kishin pritur një mas të tillë, sepse ata nuk mund ta imagjinonin që pikërisht në këtë moment kur ata kishin nevojë për ndihmë për të mbajtur të stabilizuar Paundin Britanik, vjen vendimi tjetër ekstrem. Ky lajm bën bujë dhe loja vazhdoi të bëhet akoma më e egër. Në fakt Gjermania kishte hallin e saj, kishte një tjetër hall të madh i cili kishte lindur sepse në këtë moment Gjermania ishte bashkuar me pjesën e saj lindore dhe duke qenë se ishte bashkuar me pjesën e saj lindore që vinte nga bloku komunist, ajo kishte një dobësim të ndjeshëm të ekonomisë së saj dhe përjedhoi inflacioni ishte në rritje. Për të ulur inflacionin, ajo qeveria gjermane vendosi që të rrisë vlerën e markës. Dhe duke rritur vlerën e markës dhe duke forcuar atë, ajo do të bëhej akoma më e fortë dhe në këtë mënyrë ajo do të përpiqej që të rimëkëmte ekonominë gjermane. Kur britanikët i thanë se kjo bie në kundërshtim me atë që është duke ndodhur me problemin dhe me krizën tonë të madhe, gjermanët thanë tek e fundit ne interesat e Gjermanisë i kemi përpara interesave të Anglisë. Loja vazhdoi të ashpërsojë dhe të bëhej akoma më egër dhe britanikët vazhdojnë të përballen me krizën e madhe. Derisa vjen një moment ku shpërthen skandali i madh apo ku shpërthen ajo që u quajt bomba e madhe. Një gazetar gjerman merr në intervistë drejtuesin e Bankës Qëndrore Gjermane. Drejtuesi i Bankës Qëndrore Gjermane thot se Gjermania do të rrisë normën e interesit të markës dhe kjo ishte në një farë mënyrë një ftesë indirekte të cilën shefi i Bankës Qëndrore Gjermane nuk e pranoi se e kishte bërë, por se ishte nënkuptuar si e tillë. Ftesa, deklarata e tij për të se do të rrisë interesin e markës gjermane ishte në një farë mënyre ftesë indirekte që ata që kishin për të shitur Paund Britanik le ta shisnin dhe të vazhdonin ta shisnin atë dhe të blinin markë gjermane, sepse duke bler atë, ata do të ishin më të sigurt dhe do të fitonin. Çfarë ndodhi? Ky lajm bie në veshin e Xhorxh Soros, ujkut të madh i cili merrej natë ditë, priste, ruante si një gjuetar profesionist, ruante momentet më të volitshme. Në 24 orë, Xhorxh Soros nis telefonatat e tij me të gjitha bankat kryesore dhe u kërkon atyre të mbledhin sasinë më të madhe të mundshme të Paundit Britanik, sepse ai tashmë ishte i bindur se mbajtja e vlerës së Paundit Britanik në këto nivele ishte si rezultat i ndërhyrjes së qeverisë britanike dhe kjo do të thotë se në një moment të dytë kur qeveria britanike do të tërhiqte mbështetjen e saj ndaj Paundit, atëherë Paundi do t'i binte vlera dhe kështu ai bëri hapin e madh. Bashkë me të gjithë ata njerëzit që e rrethojnë, bashkë me të gjitha institucionet, me mega institucionet e tij, ai arriti të grumbulloj nga bankat të mbledh diku tek 10 miliardë pound. Nisi të marrë gjithashtu kredi të shifrave të frikshme të Paundit Britanik dhe u kërkonte atyre bankave që të jepnin atij kredi me interesin që ata donin, me interesin që ata kishin dëshirë, ai ishte i gatshëm që t'ua merrte atyre. Dhe këtë e bëri sepse ai e mblodhi Paundin Britanik dhe nisi ta shiste atë. Pra,
duke patur informacion se vlera e Paundit Britanik në të ardhmen do të binte, ai e shiti Paundin dhe duke bërë këtë, ai i bleu markat gjermane. Pasi i bleu markat gjermane, në momentin kur vlera e Paundit ra, të gjithë ata që kishin shitur Paund dhe kishin bler marka, erdhen blen sërish Paund Britanik me një çmim shumë herë më të lirë nga ai që e kishin bler në kohën e krizës, i shlyen detyrimet që kishin ndaj bankave me të gjithë interesat dhe pjesën tjetër të fitimit e futën në xhepat e tyre. Kjo ishte një skem nëpërmjet të cilës ata bën një gol financiar diku tek 1.4 miliard pound britanik. Pra me të gjithë këtë operacion ata fituan diku tek 1.4 miliard pound britanik. I morën Poundin Britanik në kohën e krizës, e shitën me shumicë, shkuan blen marka, kur ra vlera e Poundit u kthyen, blen Pound lirë dhe pjesën tjetër e futën në xhep. Kjo ishte goditja më e madhe që kishte ndodhur ndonjëherë nga ai që quhet Xhorxh Soros. Ishte goditja më e madhe dhe ajo që u quajt e Mërkura e Zezë në Britaninë e Madhe. 10 miliard pound të shitura nga Xhorxh Soros ishin planifikuar për të bërë 15. Jemi në orën 9 pa një çerek të mëngjesit, kur ministri i financës gjerman britanik i bën ftesë Gjermanisë dhe shefit të Bankës Qëndrore Gjermane që të dalë urgjentisht dhe ta përgënjeshtrojë lajmin që ka bërë. Gjermanët refuzojnë ta përgënjeshtrojnë lajmin dhe ata thonë se kjo është një intervistë e incizuar, ne nuk kemi thënë që do të rrisim normën e interesit të markës në mënyrë që njerëzit të shkojnë të shesin Poundin Britanik, por ata kështu e kanë kuptuar, që do të thotë që ne nuk mundemi të tërhiqemi nga deklarata jonë, sepse kjo është e pamundur. Nga ky mëngjes e deri në orët në vazhdim, vazhdon lufta e Bankës Qëndrore Britanike duke u përballur me këta spekulantët e mëdhenj që ishin duke shitur Pound dhe përdorin të gjitha mënyrat për ta frenuar këtë, duke rritur normën e interesit të Poundit Britanik deri në 13%, por asnjë rezultat. E çuan normën e interesit të Poundit Britanik deri në 15%, sërish asnjë rezultat. Dhe çfarë ndodhi? Në orën 7:30 të mbrëmjes, të mbrëmjes, ministri i financave britanike aso kohë, Norman Lamont, doli në një komunikim për shtyp, doli në një deklarat për shtyp për të deklaruar daljen e Britanisë nga exchange rate mechanism. Pra, ai njoftoi nxjerrjen e Britanisë nga ky mekanizëm financiar europian dhe shpëtimin dhe shlirimin e Poundit Britanik nga të gjitha ato zinxhirët dhe prangat që ja diktonte të qenit pjesë në këtë mekanizëm europian financiar. Kështu ndodhi ajo që ndodhi dhe Banka Qëndrore Britanike arriti të marrë vetë situatën në kontroll, të dalë jashtë ndikimit dhe jashtë dhunës së institucioneve financiare europiane të dirigjuara kryesisht nga institucionet gjermane dhe vetëm pas 4-5 vitesh u mor një tjetër vendim i madh që Banka Qëndrore Britanike të kishte politika tërësisht të pavarura të saj, të pandikuara nga qeveria britanike, nga partitë që vinë në pushtet, të cilat për arsye që lidheshin me fushatën elektorale apo me politikat e tyre ekonomike dhe financiare mund të bënin ndërhyrje të caktuara. Prej asaj kohe nuk kishte më mundësi asnjë qeveri britanike që të ndërhynte dhe Banka Qëndrore e Britanisë mori një vendimin e madh për të patur politika financiare tërësisht të pavarura nga qeveria britanike dhe nga çdo lloj qeverie që do të vinte më pas. Kjo ishte ajo që u quajt si e Mërkura e Zezë dhe ishte goditja e 1.4 miliard poundeve britanik që Xhorxh Soros i fitoi
vetëm në një kohë shumë të shkurtër rekord, duke u konsideruar kështu si njeriu që arriti të gjunjëzoj Bankën Qëndrore të Britanisë në atë që u quajt e Mërkura e Zezë. Po përpiqem të sjell këto momente sepse të gjithë jemi në kohëra krizash botërore të mëdha dhe është mirë që t'i referohemi këtyre ngjarjeve. Është mirë t'u kthehemi këtyre ngjarjeve shumë të rëndësishme për historinë e njerëzimit, sepse vetëm kështu ne mund të arrijmë të kuptojmë se si janë këto mekanizmat financiar në të cilat funksionon bota, si funksionon kjo Europa jonë, si funksionojnë sistemet financiare, si funksionojnë bankat qendrore, si jemi të ndërlidhur me njëri tjetrin dhe si mund të percepitoj situata pas kësaj koronavirusit, apo drejtohet bota, apo shkon bota drejt një krize financiare, apo shkon bota drejt problemeve të mëdha të cilat do të kenë nevojë për zgjidhje të mëdha. Për këto do të flas në videot e radhës. Por të gjithë ju që e shikoni dhe vlerësoni se ju ka vlerëtur kjo video, ju kanë vlerëtur të dhëna që ju kam sjell sot, mund të shkoni poshtë ke linku për t'i bërë subscribe dhe për të shtypur shenjën e ziles në mënyrë që ju të njoftoheni për videot e radhës me të dhëna të reja, me informacione të reja, sipas meje të rëndësishme për ju dhe për ne dhe për gjithë situatën e krijuar tashmë. Kini kujdes gjithmonë pas ngjarjeve të mëdha, ka të tjera ngjarje të mëdha të cilat nuk i sheh sy i lirë, të përpiqemi të gjithë së bashku të zbulojmë sa të mundemi prej tyre. Për sonte, bashkë natën e mirë.